Në çdo vend, ne jemi gazetar të vjetër dhe dim që edhe në Shqipëri, për shembull, patëm problem me zgjedhjet e 26 majit që u harua nga media, që është fillimi për mendimin tim, 96 është fillimi i kësaj që ka ndodhur që atëherë me votën, me mënyrën se si pushteti e grabit e tjetërson e vjetë, në më thëmë ka që një masakrë e vërtet, 96 dhe që atëherë dhe Partia Demokratike humbi goxha kredibilitet dhe besim, dhe direkt pas shpalljes atij rezultati që shkoi gati në shifrat e Enver Hoxhës, populli ose dhe i menaxhuar patjetër nga Partia Socialiste doli në protesta dhe protesta më të fuqishme nëse e kujtohet u gjakosën deputetët e tjerë etj. Nga ana tjetër, gjithmonë në 21 në vitin 2021 kur ishte në kryeministër ishte Partia Socialiste dhe përsëri u organizuan zgjedhje nga më, do më thënë nga një lezez për zgjedhje shqiptare ka qenë atë periud 2021-shi, do më thënë sa që në gjukat të lartë dolën shumë deputet, përëndimi i ktheu në shumë zona e tjere e tjere, mbaj mend që ishte Berisha i cili paralelisht me përgatitjen e një dosje për ndërkombëtarët e tjere e tjere, ungrit në protestat fuqishme, më kujtojt në atë kohë, ne ishim teren 2001-shi. Rrethoi kryeministri 2001-shi. Dhe njëkohësisht në 2009-ën, nëse ju kujtohet kur Edi Rama prap me të njëjtin, domethënë retorikë që dëgjojmë sot Berishën, o iko hap kutit etj etj, ose largoj, pushtoi sheshet, ushtri dhe vetë gjithaj buri gjatë me gjithë elisën edhe gjithë që ka sot prej 10 vjetësh rreth e rrotull në pushtet, që atëherë pak një ishin nga publiku, ushtrin ato çadrat e famshme dhe u bë krokodili famsh. Në këtë rast, vim tani, do më thënë, pavarësisht se Sali Berisha po e thot, e rritë stekën, si që ka dhe në natyrën e ti, që është krimi elektorali pa dëgjuar në njerë në botë, më i madhe në historinë e Shqipërisë. Në qëse do kishin protesta dhe në qëse do kishte fuqi për protesta, por në radhë parë në qëse qytetarët do të ndjenin në ashtë që ishin vjedhur, që ishin grabitur, nuk do pritej tani asë të mbledh kandidatët e umbur zoti Berisha, asë të mendohet, asë të thot jo po fakte ka, po ne nuk jemi një ata që i inqizojmë dhe i filmojmë, por do kishte dalë, do më thënë të pakë në zona flagrante ku këta mendojnë, do këshin dalë për krasit qoftë edhe të foltore së rithemelimit të LSI-së të bashkëfitojnë, që atë natë që u morën vesh rezultatet e para, dhe këshu ndodhë, këshu ka ndodhë në Gjeorgji, në Bielorusi, në Poloni, në Rumani, sa herë. Proteste me njëherë. Po pa tjetër, do më thënë, pëse e me njëherë, me njëherë, ato nuk janë e butonë, sepse ku popullin dhjetë i vjedhur, si do mos të vota, pa tjetër që reagonë, aqë me te për opozita, kur opozita në dhjetë, ka që thellë e grabitur sa shtot Berisha, dhe ka që hapur dhe në mënyrë ka që brutale, këshu që nuk, për të përgjigjur pyetjes tënde, nuk shikoj, jo se s'ka vend për të protestuar në këtë vend, edhe për këto zgjedhje, po është e vërtet që ka patur devijim, ka patur para të madhe, ka patur shkelje të kushtetutës me mënyrën se si u dhan pensione, tretja e rrogave, me deklaratat e kryeministrit që pos na votuat ne nuk kemi fonde, por fakt është do më thënë që këto janë për të protestuar, por njerëzit janë të pirë, janë të zhgënjur, janë të parashu.